Këndvështrimin ekonomik, teoria dhe praktika botërore dëshmojnë se inflacioni lart redukton nivelin dhe rrit luhatjet e rritjes ekonomike në afatgjatë. Efekti negativ i inflacionit buron nga rritja e pasigurisë dhe nga shpërndarja jo eficiente e burimeve financiare dhe njerëzore në ekonomi, si pasojë reduktimit të aftësisë sinjalizuese të çmimeve të tregut. Këto pasoja përforcohen më tej nga rritja e vëmendjes së bizneseve dhe familjeve ndaj mbrojtjes financiare në kurrizë të investimeve afatgjata në aktive fizike, si dhe nga rritja e kostove reale të financimit në pasqyrim të reduktimit të kursimeve financiare. Në këndvështrimin social, teoria dhe praktika botërore dëshmon se inflacioni i lartë rrit pabarazinë sociale, duke prekur më shumë shtresat me të ardhurat pakta, si edhe mund të dëmtoj konsensusin politik dhe vetë institucionet demokratike të një shteti. Në kontekstin e vendeve në zhvillim, inflacioni i lartë ka një ndikim shtes negativ në stabilitetin financiar, duke dëmtuar besimin e publikut në monedhën kombëtare dhe duke goditur potencialisht edhe besimin e publikut në institucionet financiare. Nisur nga sa më sipër, qëndrueshmëria e presionit inflacioniste dhe dëmet afatgjata të inflacionit ofrojnë në vetvete premisa të mjaftueshme për një reagim të politikës monetare. Megjithatë, vendimarrja jonë në këtë drejtim është motivuar edhe nga një konsideratë e tretë. Normalizimi i qëndrimit politikës monetare nuk do të shoqërohet me pasoja të panevojshme negative për ekonominë shqiptare dhe për stabilitetin e saj monetar dhe financiar. Projeksionet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet në afatmesëm dhe në afatgjatë. Po ashtu rezultatet e simulimeve tona sugjerojnë se sistemi bankar ka një shkallë të kënaqshme rezistence edhe ndaj goditjeve relativisht ekstreme ekonomike dhe financiare. Në mënyrë metaforike, ne hymë në këtë betejë të bindur se kura jonë do të shërojë sëmundjen, por sa do e hidhur dhe e pakëndshme, nuk do të dëmtojë pacientin. Kjo bindje bazohet në analizat të plota, të vazhdueshme dhe të kujdesshme, konkluzionet kryesore të cilave po i radhisë në vijim. Së pari, ekonomia shqiptare vjen në këtë përballje me një inerci pozitive zhvillimi. Aktiviteti ekonomik në vend shënoi një rimbëkëmbje të shpejtë gjatë vitit shkuar dhe gjatë gjysmës së parë të këtij viti. Burimet e rritjes shfaqen të gjëra të bazuara si në kërkesën e brendshme, ashtu edhe në kërkesën e jashtme. Bilancet financiare të bizneseve dhe të familjeve janë relativisht të shëndetshme, ndërsa tregu i punës mbetet dinamik i karakterizuar nga rritje e qëndrueshme e punësimit dhe e pagave. Në këtë kontekst, donë se gadalcimi i ritmit të tardhurave në tardhmen e afërt është diçka normale, rritja ekonomike pritet të mbetet në territor pozitiv, ndërsa recesioni shfaqet si rrezik material vetëm në skenar ekstrem të zhvillimit në ambientin e huaj. Së dyti, në ndryshime e eksperiencat më parshme të përballjes me goditje, stabiliteti financiar i vendit paraqitet i konsoliduar. Tregjet financiare janë relativisht të qeta, pavarësisht luhatjeve të moderuara në segmentet të saktuara të tyre. Sektori bankar është likuid i mirë kapitalizuar dhe fitimprurës, ndërkohë që besimi i publikut në monedhën kombëtare mbetet në nivele të larta. Së fundi, po dhe aq e rëndësishme, borxhi publik mbetet nën kontroll dhe hapat konkret qeverisë për konsolidim fiskal ofrojnë një mbështetje më shumë për qëndrueshmërinë e këtij borxhi publik. Duke qëndruar në këtë linjë, dëshiroj të evidentoj se reformat e vazhdueshme që Banka e Shqipërisë dhe autoritetet shqiptare kanë ndërmarrë në fushën financiare kanë dhënë frytet e tyre. Më konkretisht, konsolidimi i sektorit ka prodhuar një industri bankare të shëndetshme dhe konkurruese. Përmirësimi i ambientit të kreditit ka gjeneruar një përqasje më pozitive nga bankat në kreditdhënie, duke i shndruar ato në një mbështetës të besueshëm me fonde për bizneset dhe për familjet shqiptare. Po ashtu, rrjetet e sigurisë financiare janë forcuar më tej
në përmjet përmjërsimit të koordinimit të institucioneve përgjegjëse, fuqizimit të rolit të agjensisë së sigurimit të depozitave, si dhe adoptimit nga Banka e Shqipërisë të funksionit të ndërhyrjes së jashtëzakonshme dhe krijimit të fondit special për katës për këtë qëllim. Në të njëjtën kohë, mbikëqyrja dhe rregullimi i kujdesshëm i sektorit bankar kanë sjellë një administrim më të mirë të rrezikut, duke reduktuar vulnerabilitetet e tij ndaj goditjeve të papritura. Gjithashtu, përmirësimi i infrastrukturës së pagesave dhe rritja e edukimit financiar kanë zgjeruar vëmendjen dhe pjesëmarrjen e publikut në sektorin financiar. Së treti gjejmë vend theksoj se qëndrimi i politikës sonë monetare do të vijojë të mbetet simulues gjatë gjithë procesit të normalizimit. Ky normalizim nënkupton një reduktim të intensitetit të stimulit monetar, por jo ndryshim të natyrës stimuluese të kësaj politike. Në fakt, skenari në bazë nuk parashikon ende adoptimin shtrëngues të politikës monetare, por rishikimi i qëndrimit të politikës monetare synon një balans më të mirë të rreziqeve në ekonomi. Të nderuar pjesëmarrës, kuadri analitik i Bankës Shqipërisë, të cilin e parashtrova më lartë, vlerësimi i intensitetit dhe i qëndrueshmërisë së presioneve inflacioniste, identifikimi i rreziqeve dhe vlerësimi i balancës së tyre, si dhe vlerësimi i kostos dhe pasojave të ndërhyrjes, ofrojnë një udhëzues konsistent për vendimarrje. Duke rikthyer edhe një herë kontekstin historik, mendoj se detyra jonë si autoritete monetare është të ruajmë të pacënuar besimin e publikut në vullnetin dhe aftësinë e bankave qendrore për të ruajtur stabilitetin e çmimeve. Rikonfirmimi i këtij vullneti dhe kësaj aftësie do të ruajë të pacënuar një nga dy premisat kryesore të suksesit që kanë pasur politikat monetare gjatë periudhës së moderacionit të madh. Donse premisat e tjera të tij, globalizimi, integrimi dhe ulja e rrezikut politik nuk janë në kontrollin ton, stabiliteti i çmimeve dhe besueshmëria e bankave qendrore është një stafet të cilën e kemi marrë nga brezat paraardhës dhe na dakon ta çojmë më tej. Në mbyllje dëshiroj të theksoj se Banka e Shqipërisë i ka kushtuar dhe i kushton vëmendje të madhe dhe sfidave afatgjata strukturore të tjera që kemi përpara. Tashmë është e qartë se analizat dhe projeksionet tona e përjedhoi edhe politikat tona nuk mund të jenë të plota dhe të sakta pa një vlerësim më të plotë të rolit të ndryshimeve klimatike, të trendeve demografike si plakja e popullsisë dhe emigracioni, si dhe të ndikimit i inovacionit teknologjik dhe financiar në ekonomi. Të gjitha këto tema jam i bindur se do të trajtohen në gjerësi dhe në thellësi në këtë konferencë. Duke ju uruar mirëseardhjen, ju ftoj të angazhohemi në diskutim sa më të plot dhe të sinqert në ditën e sotme gjatë konferencës. Ju falenderoj të gjithë dhe për pjesëmarrjen. Faleminderit.